Si rezultat i një hetimi disa mujor, ndjeku me metoda speciale nga Policia dhe Prokuroria e Durrësit në bashkëpunim me repartin e posaçëm Shqiponia, është finalizuar operacioni i koduar Agjësia, si rezultatit të cilit janë vënë në pranë nga tre shtetas banues në Durrës. Nga hetimet rezultoi se ata në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin përshtatur një agjenci private sigurimesh në pronësi të shtetasit me inicialet e bërë lagjen 14 për shitjet e lëndve narkotike cannabis sativa në doza. Qatë kontrollit e imtësish në këta ambient dhe ndaj personave u gjetë një sasi lënd narkotike, lek, euro, ndërko që të tre persona tashmë janë arestuar dhe që është janë briti pran organit të akuzës për hetimet më tejshme.